Këta janë pleqtë Jasharajve që e kanë të Dhe erdhi kryeadministratori i Kombeve të Bashkuara, zoti Bernard Kouchner, aty ku kishte filluar dhe mbaruar historia e shekullit të kaluar në Prekaz të Drenicës. Erdhi t'i thoshte Rifat Jasharit se administrata e tij dhe ai personalisht kishin një respekt të veçantë për familjen e tij, se kjo familje meritonte çmimin Nobel. Que le monde a réagi. Bota ka reagu. C'est parce que ici, à Prekaz, il y a eu ces sacrifices. Meqenëse këtu në Prekaz pati sakrifica. Que le monde s'est mis en mouvement, c'est à partir de Prekaz. Dhe bota filloi të lëvizë dhe pikërisht prej Prekazit. Que c'est, on s'est rendu compte de la réalité des sacrifices et des combats. Që u bamë të vetëdijshëm për një realitet të sakrificave dhe të luftimeve që po bëhen. Bien, monsieur, s'il y avait un prix Nobel de la liberté, votre famille devrait le recevoir. Dhe sikur të kishte çmim të lirisë, një çmim Nobel të lirisë, familjes tuaj i takon.